presidenti Republikës apo ambasada e Kosovës në lidhje me ftesa të dërguar kreut të shtetit shqiptar për gjithë ceremonitë e inaugurimit të ambasadës. Pas më shumë se 4 ditësh përplasje, kryesisht nëpërmjet deklaratash në media dhe citime zëdhënësish, presidenti Topi e pranon për herë të parë publikisht nëpërmjet një deklarate zyrtare se ai ka marrë ftesë në ambasada e Kosovës në Tiranë për të dy aktivitetet e organizuara nga kjo ambasadë, si për ceremoninë e përurimit të ambasadës, ashtu edhe për pritje në Sheraton, duke i dhënë kështu fund një mashtrimi që e përhapi vetë. Në deklaratën e presidencës thuhet: "Zyra e protokollit të presidentit të Republikës sqaron publikisht dhe zyrtarisht për herë të parë se presidenti i Republikës profesor doktor Pamir Topi ka marrë ftesë për në ceremoninë e përurimit të ambasadës së Republikës së Kosovës në Tiranë, si edhe për në pritjen që do të organizohet më pas në hotel Sheraton ditën e premte më 17 shkurt 2012. Në pamundësi për të marrë pjesë personalisht për shkak të një gjendje virale, presidenti Topi ka komunikuar në telefon me të ngarkuarin në punë të ambasadës së Kosovës." Në fakt, kjo deklaratë u i bërë disa ditë më parë, ditën kur një pjesë e shtypit kontrolluar nga Topi dhe Rama hodhi fillimisht tezën se ishte protokolli i shtetit ai që nuk ishte ftuar Topi në ceremoni, për të vazhduar më pas me trillimin e dytë se presidenti Topi ishte ftuar vetëm në mbrëmjen në Sheraton dhe jo në inaugurimin e ambasadës. Për 4 ditë me radhë, edhe pse presidenti Topi e dinte që dy ftesat respektive kishin mbërritur dhe ishin firmosur nga protokolli i tij, dhe përfaqësues të ambasadës së Kosovës deklaruan disa herë në media se Topi ishte ftuar në të dy aktivitetet, presidenti Topi vazhdoi me ndërgjegje të plotë, nxis në shtypin e kontrolluar nga ai vetë nëpërmjet deklaratash jo zyrtare zëdhënësisht këtë konflikt të paprecedent midis një presidence dhe një ambasade që përveç flamurit të vet zyrtar mban në krah dhe flamurin kombëtar shqiptar. Ambasada e Kosovës në Tiranë, edhe pse ishte shprehur disa herë se kishte ftuar Topin në të dy aktivitetet, e ruajti etikën duke mos e bërë publik protokollin e saj, ku ishte firma e shefit të protokollit të presidencës për të dy ftesat e marra, duke u kujdesur në të njëjtën kohë edhe për reputacionin e përballtur të kreut të saj. Nga ana tjetër, presidenti Topi e cënoi rënë dinjitetin dhe reputacionin e institucioneve të Kosovës, duke zgjatur për ditë me radhë dhe duke thelluar këtë mashtrim, duke dashur ta përdorë në mënyrë amorale si kovur e xhepi ambasadën e Kosovës në Tiranë kundra shtetit shqiptar. Ndërkohë, televizioni Plan kishte ditë që dispononte protokollin e firmosur nga presidenca shqiptare me të dy ftesat respektive për Topin, por nuk e bëri atë publike jo thjesht për arsye etike, por për t'i dhënë mundësi presidentit Topi që mashtrimin që hodhi në treg vetë ta mbyll po vetë, jo vetëm për t'i dhënë mundësi shqiptarëve që të kuptojnë se si funksionon një pjesë e medias shqiptare, por mbi të gjitha për t'i dhënë mundësi qoftë edhe për 4 ditë shqiptare si këtej dhe Andrej Kufirit të njohin një shqiptar që është gati të përdosë institucionet e kombit